rëndafilat u kush për kjerët i tom, por nga kush ka qënë kjo dhurat? Ditën e sotmi, Shbanuria ka postuar një Insta story disa të rëndafilat u kush dhe të gjithë ishin mjaft kurios të dinin se kush ja ka dhuruar. Këtë kjerë e ka treguar më pas disa postimet të tjera ku ka treguar se disa buqetat të tjera me lule dhe zbuloi se ishin disa nga fanse të saj, por e cilësojmë këto fanse janë femra.